Nuk në fshat që velakimineste po është që shefe vjet me fëmijë të smut, që të shefe tendencion momentale, kimi në kjell të së nëzripim të posh. A mund të zbreja se shpakën e ta kthish kamerën që ka udha? Që vlla, që, gjitha s'kish ka udha, ja, katastrofa që ta ngul raba këta s'lun, katastrofa, që mjet, he, hajde vlla, që, shajfe, që ja këto gjëra të puash të udha për të puash asën zdripim, vdora madhe ngrajs, nuk rëshjet që ta ngul raba këta, që shajfe vjet me fëmijë në rapi kemi, nuk lëvizën në udha shumë keq jemi. A që sa keni najs të poshtë ju? Që sa kemi nëjë që disa hatë se kemi nëjë të poshtë, mraje tërë të nëvduar, hakat shtajt prap, dalën njërë, ku ta qesësh fëmijën, gruën, me fëmijë të smut, ku të shkojmë? A ka lëviz të një baker, të një vetur sot? Ku ka lëviz ve hiq, ka lëviz para dy ditë, ka kapërcajnë, as ka pastrau, as ku në... Që rrugën, e shof, jec pa kafi të qua. Hajde, që, shajfe. Nuk ka, s'ka lëviz të kur gjë, kur nisi, e në me zinxhira a problem, se mushët shumë vdoar. A ka personat, e shoh se keni një fëmijë në veturë, është ai fëmija i smut, e për spitale keni I smuta be vlla, po, kush del sot për shpaje për pi qifit, për zuarti na ka qau zuarti, i mi ditirau që e rabas del, i mi ditirau është naj pje, ja pin majsjell që imi në grata morëm ta qëmë të povash. 4 km. A pi këto deri a që po zripim 4 km ka, ku të shkosh me fëmin, a ja sa bi që të e shofësh vetë sa bi boar. A keni kontaktau me të një pi komunës? Hiç pa ndalë. Hiç pa ndalë kanë komunikau, komunikua fol me dronin, fol me atua, gjitho me ka të komunikush.